Fshatin Sërmjan të komunës së Gjakovës e vizitoi kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina. Banorët e rajonit të Dushkajës, simpatizant të AK-s, ishin mbledhur për të pritur zotrin Haradina, i cili u foli masës së mbledhur duke u thënë atyre se ata janë kurumi më legjitim që ekziston në demokraci. Në këtë tremb dihet mungesa e dorës së një qeverisje të duhur. Andaj vëllezër dhe motra duhet të bashkohemi për t'ia kthyer një qeverisje ashtu siç duhet këtij vendi, ka theksuar ndër të tjerë Haradinaj. Besoj që nuk jemi larg. Mi ia sjell vendit, mi ia sjell Kosovës, Dugagjinit, po të Dushkajës, një pranverë zhvillimit, një pranverë të punës. Faleminderit shumë. Se njerëzit e këtij vendi vërtet dëvojtu në shtypun, po nuk janë nënshtruar dhe çdo herë kanë kërkuar lirinë. Edhe në luftën e fundit vërtet kanë bërë nderin më të madh që kanë mujtë mja bërë kombit vetë, vendit vetë, me sakrificë, me luftë. Ose edhe vend i punës, po ose edhe vend i kujdesit, i mirësjelljes, i nderës, ndërsjellë, sepse edhe në rrethana çfarë u bë jeta, këtu ka pasë rënë. Kur jenë drejt, edhe kur lufton për drejtën tonë ta njohin, e njofti që ka ta kushtetuese, ka me njofti edhe ky komision që ka ardhë, se Kufini nuk është në Kuqish, se nuk është në Qakor në Kuzhlevit, por është në Qakor dhe është në Kuzhlevit e jo në Savinovod. Në këtë tubim të pranishëm ishin edhe nën kryetari i AK-s Ardian Gjini, deputet nga radhët e AK-s, asamblejës të AK-s në kuvendin komunal të Gjakovës dhe antar të kryesisë së aleancës. Nën kryetari i AK-s njëherë dhe kryetari i degës së AK-s në Gjakov, Ardian Gjini, në fjalën e tij drejtuar të pranishëmve, ka thënë se një rajon i Dushkajës ka dhënë kontribut për lirinë e vendit. Andaj duhet të punojmë të gjithë së bashku për të përmirësuar gjendjen në cilën ndodhet Kosova. Nuk besoj që ka ndonjë parti në botë që nuk ishte më i mirë me pas një strukturë kësisoj, e cila me vite e ka përcjell aleancën, ka qenë shtylla aleancës, ka punu bashkë jo veç me njëri tjetrin Dushkaj, po ka punu bashkë me gjitha regionet tjera. Kemë vazhdu me i kryer edhe disa punë që u kanë mbetë juve këtu. Po ndërkohë i kemi disa punë para vetes që nuk presin. E kjo është me i dhon frym protestës, në ditë që po vinë, me i dhon frym asaj që po bën aleanca si pjesë e opozitës sot, në mënyrë që qeverisë janë Kosovë me ndryshu. Në këtë takim që mbajt në Palatin e Kulturës të fshatit Sërmjan, u bë thirrje për të marrë pjesë në protestën e cila do të mbahet në 26 mars në Prishtinë.